Si rockstar. Shpresoj. Çfarë do të ndosh? Simply the best in atë. Mendon që jeni një më të mirët? Shpresoj. Me çfarë merr studion? Studioj për Akademinë e Rendit Police. Jo. Surprizë shumë e bukur. Një police që do na këndoj. Ti përshëndesim të gjitha forcat blu shqiptare. Një police që do bëhet dhe superstar. Shumë sukses. Shpresoj. Dhe erës tjetër me kapelin e policit, ë? Normal, normal. Përshëndetje. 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 Si quhesh? Quhem Romina Goga. Dhe vjen nga? Tirana. Komplimente për lukun. Shumë faleminderit. Çfarë do të këndosh, Romina? Simply the best, Tina Turner. I need you, my heart's on fire. Come to me, wide and wired. Ooh, you come to me. Give me everything that I need. Give me a life that promises and words. Romina, nuk të pyetëm nëse merresh dhe çfarë bën. Okej, okay, po të them, po mos qeshni, Akademia e Rendit Police. Okej, okay, shiko. Ti ke shumë e bukur. Jo, është e bukur, po është komplet me fjalë pa imagjinuar, me fare. Po lidhje ke ti, ti duhet bësh këngëtare. Po, jam i çik tip kështu si çuni. Po duash thua jo se ta rregullojnë qenin jashtë ajo. Unë do thoja, vazhdoj shkollën si alternativ të dytë, po përqendrohu te muzika se ke goxha talent. Romina, ke një zë të plot, je sigurt në skenë? E vetë mja gjithë që do doja do ishte pak më shumë vetë kontrol përsa i përket vokalit. Faleminderit. Romina, pa tjetër që ke një po. Faleminderit, faleminderit shumë. Jo, po mos tuj po, po deshe, pas taj. Po, ke po. Faleminderit. Okej, okay, me shpresën që do na zgjidhë sa halle, po. Faleminderit, faleminderit, shumë faleminderit. Kurime?